Kreu i dyshuar i grupi që akuzohet për krim të organizuar, Azem Cyla, tha sot se ndihet i pafajshëm për akuzat që i vihen në bar. Të pafajshëm u deklaruan edhe 21 të akuzuarit e tjerë të rastit të njohur si Toka. A e kuptuat akt akuzën? Po. Yes. Do you plead guilty on any of the counts? A deklaroni fajtor për gjitha pikat e akuzës? Of any of the counts? Jo. Për ndonjë nga pikat e akuzës? Jo, nuk di fajtor për asnjë pikë të akuzës. No, I do not plead guilty of any of the counts. Gjatë kësaj seance, gjyqtari Arkadius Sedek refuzoi kërkesën e prokurorit Danilo Cecarelli për përjashtimin e avokatëve Besnik Berisha, Tom Gashi, Arianit Koci, Bajram Tmava e Haxhi Milaku. Leximi i akt akuzës i parapreu një njoftimi policisë së Kosovës në të cilin thuhej se i akuzuari Hajrullah Berisha nuk ishte në Kosovë. I pranishëm në seancë nuk ishte as i akuzuari Mustaf Halili, për të cilin avokati i tij kërkoi veçimin e procedurës. Për dy të akuzuarit që munguan, prokurori Cecarelli kërkoi që të konsiderohen të arratisur. Prokuroria speciale me 25 tetor ngriti dy akt akuza kundër 39 personave të ndryshëm, në mesin e të cilëve është edhe ish deputeti PDK-s Azem Cyla. Akt akuza e parë është ngritur kundër 22 të pandehurve dhe përbëhet prej 46 pikave. Të pandehurit akuzohen për veprat penale, krimi organizuar, pastrimi parave, marrje e mitës, mashtrim i rënd, mashtrim në detyrë, nxjerrje e vendimeve gjyqësore të kundërligjshme, keqpërdorimi pozitës zyrtare, legalizimi i përmbajtjes së falsifikuar dhe evazion fiskal. Akt akuza e dytë akuzon 17 persona për pastrim të parave. Antarët e këtij grupi të organizuar kriminal kanë bashkëpunuar mes vete, secili me rol të caktuar, për t'i privuar Kosovës pronat shoqërore përmes veprimtarive kriminale, duke përfshirë falsifikimin e vendimeve dhe dokumenteve të tjera zyrtare, mashtrimin dhe veprimet korruptive.